29 vjeqarja nga korqa Fatbar dhe Aliko ka gjetur vdekjen si pasoj me kimi të pakujdeshëm. Ky ka qenë konfirmimi që është dën dhe familjarve të gruës, me njëherë pas përfundimit e ekspertizës me koligjore në morgu në qytetit. Lami konfirmojt nga burime zyrtarit e policisë të këti rethi, e cila bërit të ditur se me të administruar si prova këtë ekspertimin, ka njësur paralelisht dhe procedimi penal dhe mjekve të rastit në fjalë. Fatbar dhe Aliko me origin nga devolli ishte nështruar para dhjetit është ndërhyri e kirurgikale në mitër, dhe u gjetë e vdekur në tualetin e maternitetit. Me njërë pasingjarës, familjarët e saj ngritë një padi penale kunder personelit mjekësor për pa pasi si pas tyre 29 vjeqarja nuk ishte pasur komplikacione pas operacionit. Pas kërkesës e familjarëve, policia e toj pisën e mjekimit të pakudeshëm dhe të roqin nga spitali dhe kartelën e saj. Trupi i grua së mbajtë në morgun e korqës dhe unështrua ekspertizës mikoligjore me zitën e së ku të pranishëm ishën dhe specialistën bëritur nga Tirana.